Këto ditë, Bashkia e Tiranës do të kaloj buxhetin i cili nuk sjell absolutisht asnjë përfitim për qytetarët, por njësoj si buxhetin në nivel qendror, sjell përfitim vetëm për kryebashkiakun e Palij Shëmbeliaj dhe një grusht klientësh pranë tij. Qyteti i Tiranës nuk do të jetë më i pastër me këtë buxhet. Qyteti i Tiranës nuk do të ketë më shumë parqe me këtë buxhet. Qytetarët e Tiranës nuk do të paguajnë më pak taksa me këtë buxhet, përkundrazi do të paguajnë më shumë taksa. Tirana nuk do të ketë 24 orë ujë. Tirana nuk do të jetë një qytet i cili do të ketë ndotje më të ulët. Por Tirana do të vazhdojë të renditet në qytetet me taksat më të larta. A ofron ky buxhet mbështetje për bizneset e vogla, të cilat janë mbyllur masivisht në qytetin e Tiranës, rreth 60 të tilla, por njëkohësisht 100.000 pa punë kanë dalë nga tregu dhe kryesisht në këtë qytet? A ofron ky buxhet mbështetje për bizneset e vogla që kanë pasur tarifat 10 herë më të larta dhe në kohë pandemie e kanë ndier akoma dhe më shumë krizën? Absolutisht asnjë lloj mbështetje. Bizneset e qytetarëve të Tiranës do të paguajnë 21 milion euro taksa më shumë vetëm nga taksa e pronës, të cilën e trefishuan pak vite më parë. Qytetarët dhe bizneset e vogla kryesisht të Tiranës do të paguajnë 17 milion euro taksa më shumë nga tarifa e pastrimit, e cila do të shkojë vetëm në dobi të inceneratorit të Tiranës, e nuk do të ofrojë më shumë pastrim për qytetarët e Tiranës, nuk do të ofrojë më shumë parqe për qytetarët e Tiranës. Qytetarët e Tiranës do të vazhdojnë të paguajnë një taksë abuzive të parkimeve në rrugë, e do të vazhdojnë të gjobiten për këto parkime në rrugë. Nuk do të ketë absolutisht asnjë lehtësim as për banorët e zonave periferike dhe as ato në qendër. 4 milion euro do të vinë vetëm nga taksa e pastrimit. Por ajo që duhet dinë qytetarët e Tiranës është që 1/3 e buxhetit tyre do të vijë vetëm nga lejet e ndërtimit. E ky është lajmi i keq sa herë që një socialist e qeveris Tiranën. Ky është lajmi i keq me Ramën, ky është lajmi i keq me Veliajin. 1/3 e të ardhurave të buxhetit të Tiranës do të vazhdojë të jetë taksa e ndërtimit që do të vazhdojë të shtohet në Tiranë. Kulla si kjo që ndodhen këtu pas meja, që i ka zënë sot syt sahatit të Tiranës, do të vazhdojnë të mbinë sheshin Skënderbej, do të vazhdojnë të mbinë në çdo park, do të vazhdojnë të ndërtohen në vend të shkollave, do të vazhdojnë të jenë bizotërimi i fjalës për gjithë qytetarët e Tiranës. Qytetarët e Tiranës nuk do të kenë më shumë parqe për fëmijët e tyre, për t'i çuar ato, për të luajtur, por do të kenë vetëm ndërtime të tilla. Ky është imazhi që ofrojnë sot për Tiranën. Kjo është Tirana sotme që pak nga pak po zhduket. Kjo është Tirana sotme që askush nuk e njeh më, me prishjen e teatrit, me zhdukjen e kullës Sahatit, me zhdukjen e shumë objekteve tjera, të cilat kanë qenë mbrojtur e ruajtur deri më sot. Qyteti i Tiranës po kthehet në një qytet pa identitet, funditës ashtu siç është dhe kryetari i bashkisë. Boll më me këto taksa arrogante, me këto tarifa arrogante, boll më me këtë sistem që vetëm zhvat qytetarët e nuk ofron më asgjë. Me 25 prill qytetarët e Tiranës do t'japin përgjigje edhe për të gjitha ato që po i ndodhin këtij qyteti, për shkatrimin, për zhvatjen, për vjedhjen, për korrupsionin që po përjetojnë çdo ditë këto qytetarë në këmbim të asgjëje, të asnjë shërbimi, në këmbim të asgjëje, as të ujit, as të taksave më të ulta, as të më shumë infrastrukturë. Ky është modeli Ramës, ky është modeli Veliaj që të gjithë do t'i themi boll me 25 prill.